Gjiknuri dhe pastaj Gjulameti. Tash dashme që më përmend emrin, un fakt respektoj se të kam mik. Ti mund të jesh i shumtur, po ti të bën me qesh. Ti ke veti të madhe që shumë pak njerëz e kanë këtu dhe u morën un ta vlerësoj. Por nga dëshira që bën për humor, pa dashje bën një lapsus freudian ose logjik në argumentin që jep për të kundërshtuar atë që ke përpara. Të gjitha llogaritë bën me humbje. Pra, ju vetë pranoni që ai do të jetë rezultati si 2021-shit dhe kanë hall kush do të siguroj veten te ajo listë. Po mendoja që ju jeni për pushtet për të fituar. Ato 74 që janë favor të PS-s mund të jenë favorit duaj jeni nëse jeni ndej. Atëre po nxirrni problemin rrall që keni. Keni hallin opozit ku do të jemu në listë. Këtë dekorojon më shumë forcën tënde. Mendoj që kur hyn gar, hyn për të fituar. Kështu që ato 40 mandate janë lojë për gjithë ata që duhet ngarojnë. Po, zonja Gjulameti. Atëherë, nderuar kryetare, jam mirë kuptoj kolegut shqetësimin për sistemin. Jam mirë kuptoj edhe analizën zgjedhore me ndryshimet e sistemit që nga 2008 për shkak të eksperiencës gjatë që ka patur këtu. Jam mirë kuptoj edhe problematikat që ngriti që janë të brëndshme. Por një gjë nuk e mirë kuptoj. Qa problemi ka t'i është grua këtu? Qfar krimi është t'i është grua në këtë parlament? Dhe besoj që gratë e kësaj sale nuk kanë asgjë përse të turprohen apo të ndjen keq. Kështu që unë besoj që analogjia që përdori është e gabuara. Nuk e prisnim nga Zoti Sula. E tha disa herë kam respekt për gratë, po gjatë gjithë fjalimit të tij përmendi që nga burra do kthehen gra. Besoj që këtu sëpaku të ngrihet dhe të kërkoj një falje shumë të madhe, sepse ja kërkuam disa herë me format të ndryshme, herë busqeshje, herë tërheqje vëmendje, që të ndryshonte analogjinë e përdorur. Kjo sallë me 100 gradë dhe 40 burra është po aq e nderuar sa kjo sallë që ka qenë 100 ca burra e shumë pa gra. Për mos thënë që ne gratë, për nga kjo pjesa e shqetësimeve që ngriti kolegu, të kriminelve, të atyre me probleme me ligjin, të korruptuarve, kemi treguar që jemi shumë larg këtyre fenomenve. Kështu që pres nga ju së paku Zoti Sula një ndjesë shumë të madhe dhe mos përdorim më asaj analogjie që përdoret.